Problematika e palatit Desla, dëmtuar nga tërmeti i 26 nëndorit në qytetin e Durrësit, duket se nuk po gjen zgjidhje. Ai u dëmtua rënd nga tërmeti dhe u klasifikua me shkallë dëmi DS4, që ka nevojë për përforcim dhe më pas riparim. Por banorët ndër muaj dhe me anë të shumë protestave e kanë kundërshtuar atë. Fillimisht banorët e ngritën çështjen pranë SPAK, ndërsa ajo mbriti në organin e akuzës në Durrës, ku sipas banorëve vazhdon të jetë në hetime sipër. Por së fundmi, banorët kanë mësuar se pallati do t'i nënshtrohet procesit të riparimit, çka ka sjellë reagimin e tyre. Duke kundërshtuar këtë, banorët janë mbledhur sërish sot një protest në lagjen e tyre me numër 18, ku janë shprehur se nuk do të lejojnë riparimin për asnjë arsye. Kemi një vit e gjysë që sorollatemi nga instancat shtetërore. Prej 3 muajsh problematikën e pallatit tonë kemi përcjellë në prokurorinë e rrethit Durrës dhe në pritje të akt ekspertizës së prokurorisë, bashkia merr një vendim për riparimin e pallatit. Dhe ne si banor të shqetësuar për fatin e pallatit tonë, nuk kemi ndjenjë. Pra duke parë këtë sorollatin, ju kemi thërritur dhe ju sot për të dëgjuar zërin jon dhe për të pasur edhe ne një përgjigje nga instanca shtetërore. Çfarë do të bëhet me ekspertizën e pallatit, sepse ne duam një siguri për jetën tonë. Kjo është prona jon, nuk është as prona e bashkisë, as prona e prokurorisë. Duke qenë pronar ti pallati, ne kërkojmë drejtën tonë që të jemi pjesë e procesit të ekspertizës, të jemi edhe pjesë e procesit të vendimarrjes. Kjo është e gjitha që ka kërkojmë neve, këtë një transparentë sotare, si nga anë prokurorisë, si nga anë e bashkisë Durrës. Është për të prishur pallati, ja, ne nuk pretendojmë që të prishet. Dali akt ekspertizë me rregull, se në çdo zyrë që kemi vajtur ne, na mbyllin dyert, kush është ky që na i mbyll dyert? Kjo është pronë që ne kemi hudhur lek. Është prona jonë, nuk është prona askujt, Dum të dim, kush don me na gropos në këtë pallat që Zotin e fali jetë. Banorët kërkojnë më shumë transparencë në lidhje me këtë çështje. Pallati është nivel DS4. Ekspertiza nuk është bërë, ekspertiza është manipuluar nga firma e ndërtimit dhe nga bashkia e Durrës, sepse duan të fshehin gjithë problematikën që ky pallat mbart. Deri sa edhe sot që ne kemi ardhë, nuk na jepet qelësi i pallatit për të hyrë ju si media dhe për të parë gjendjen e pallatit. Kështu që çdo kush e kupton që këtu ka gjëra për të fshehur. Për sa kohë nuk ka transparencë, për sa kohë ne mblidhemi gati 2-3 herë në muaj këtu, do të thotë që diçka fshihet prapa kësaj. Është caktuar për riforcim, çfarë të forcoj? Ato janë vetëm kolona, s'ka mur mbajtës kjo, s'ka bërthama, kupton? Si do ta bëjmë bërthamën? Devijimin si do ta bëjmë këta, kupton? Ashensorin plus që kjo nuk ka pas as akt kolidimi pallati. Gjithë kërkesat që kemi bërë në bashki dalin letrat pa akt kolidimi pallati. Por në prokurori e kemi çuar se ne kemi vënë një avokat në fakt për këtë punë, për ta çuar në SPAK, edhe SPAK-un e ka çuar në prokurori Durrësit. Prokurori Durrësit nuk dihet fare, e kupton? Si gjithmonë Durrësi llum ka qenë dhe llum do mbetet, e kupton? Si gjithmonë. Pran banorëve ka qenë sot dhe avokati që po ndjek këtë çështje, i cili u shpreh se duhet ndalur çdo veprim që lidhet me tenderimin për rikonstruksionin, pra aq kohë sa çështja është nën hetim. Kemi ardhur me banorët e tre pallateve që janë pallatet të cilat hetohen nga prokuria rrethit gjyqësor Durrës dhe një nga prokuria e posaçme e SPAK-ut, lidhur me dëmtimet shumë të rënda që kanë deri te goditja në strukturat mbajtëse të kolonave për dredhje hekuri dhe inklinim. Inklinim do të thotë pallati spostohet në një pikë dhe është në një shtresë të lëvizshme tokës që nuk mund të rikonstruktohet dhe të rikuperohet në asnjë formë. Kemi ardhur sot për të denoncuar publikisht në mënyrë të veçantë gjithë makinacionet që po përdor struktura e bashkisë Durrës dhe mënyrë të veçantë me subjekte që kanë ndërtuar këto pallate për faktin se po kështu edhe Ministria e Luftës, nëse do ta themi, riparimit pasojave të tërmetit të 26 nëntorit, për të treguar edhe për të bërë thirrje këtyre strukturave të ndalojnë të gjitha veprimet që lidhen me tenderimin edhe me çdo lloj orvatje me akt ekspertimit të institutit ndërtimi që në bindjen tonë po shkel çdo lloj kriter dhe çdo lloj manual ndërkombëtar lidhur me rikuperimin e këtyre tre pallateve që bëhet fjalë.